Mirëmëngjesi dashur teleshikues, klanit dëgjues Radios Klan 92.9 në FM. Ju përshëndesim të gjithëve në këtë mëngjes i cili ka gdhier, domethënë le të themi mirë, me temperatura që janë pak a shumë një lloj si dje, madje edhe qielli ka bërë le të themi një lloj si dje, dhe jemi gdhier në një mëngjes ku sot është e martë, data është 21 maj 2024, eksakte ora është 7 pa pak sekonda, dhe si çdo mëngjes të dashumish nxitonin për të prenotuar në 069 20 41 003, bani mos si numër 069 20 41 003, lidhur gjithmonë me një temë të caktuar. Dhe tema për sot është, shikoni edhe në titra ka dalë, si e gjikoni veprimin e një babai i cili e përjashtoi të birin nga trashëgimia sepse ai nuk u kujdes për ta. Pra, si e gjikoni veprimin e një babai i cili e përjashtoi të birin nga trashëgimia sepse ky futet pra i biri nuk u kujdes për ta. Pikërisht për të temë dashëmit nxitonin për prenotuar në 069 20 41 003. Ti shijojmë këto rrezet para të diellit në këtë mëngjes që është sigurisht kaq i bukur. Jemi në telefonatë në mëngjesi. Alo, mëngjes të do. Kush jeni nga fisni juve? Jeni imbrekullushëm. Imbrekullushëm, rovës motoro, kush jeni juve? Nga Elbasani, Alma nga Elbasani. O, Alma, si u këtë vetimi? Mi të bafsha. Me shtetë? Gjo të shi, Ami. Për temën, po. është kjo të rëzgjimis. E? Të shi, të rëzgjimia vërtet e dunë fëmit. Po. Po, kur si përgjigjim babaj dhe nanës, sa janë gjallë, i dhëm vetëm, edhe nuk të të mora, shu, është tur të kërkojnë të rëzgjimi. Pra, do më dhëmë bërë i mirë këtë baba që e përjashtoj? Jo, shumë mirë ka për, shumë mirë. E këpto, po pse me mardoni interesisht kjo? Jo, po të si ke edhe i detyrim ka shi prinderve. Ke edhe detyrim ka shi prinderve, e këpto, me Alma. Rovë, po kërë. Hajtë të bafë, hajtë të rovë, faleminderit, dërgo, jemi në Vlorë, me figurë në Vlorë, djalo. Mirëmëngjes, ja do të ka Vlora me një kohë kështu si disisi të vrejtur, po shpesoj. Edhe neve. Në të rritë kërëturat, edhe ditë dhe njëshme shu ishte, po shu ishte një agushie madhe. Agushie madhe. Qa bëjtë në gjëndë, Mirë? Ne vazhdojmë akome me ato problematikat e moshës, a doja, kemi 23, po ka diçka të bukur, do më thë, nuk edhe ka gjithë një mënyrë të shumë të bukur për ta trajtuar bashortën e ti, por që ka qenë ditën e djeshme në një supermarket për të blerë diçka, po nuk di se çfarë konflikti, do më thënë, mos marrveshjes kanë pasur mes njëri tjetrit, dhe zotria i ka hequr pa dashje, ose vetë, jo pa dashje, po me dëshirë dhe nga inati e sipër, i ka hequr një datë bashortës së ti. Datskë? Mirë, po kjo ka qenë, po datskë, e ka shëruar dhe ta. Jo. E ka qëlluar, po e qëllon të vazhdimisht, por shko ku ishte mbulesa më e bukur se duke e qëlluar, qeste e përqafon të, do më thënë, sigur kanë qenë duke lozër me njëri tjetë. Mirë, bashortja, do më thënë, bashortja ka duruar, dhe, sa ka duruar, sa ka në supermarketi, a duke ka qenë patrulla e policisë, do më thënë, si që ka qenë, si që... E denoncoj me njëra? Dhe ka denoncuar direkt atje. Urime. Tjetër shoku. Ka dhënë fort direkt. Ndërsa një zotëri Aldo ka rënë ditën e djeshme, ka rënë direkt në kontakt, domethënë praktikë me një rrymë elektrike, me cili ka qenë duke punuar zotëria. E bash, them. Si profesion. Është dhënë. Okay. Ulla. Tjetër. Është dhënë. Ndërsa kemi një Aldo ku jemi në tani, jemi në kohën e sezonit të dasmave. Ku ditën e diel ka qenë duke u bërë një dasëm, mirë po, çdo gjë ka shkuar për mrekulli, po diku nga mezi i dasmës, ka ardhur dhe ku vinë dhe krushit, pasti ka kaluar atë masën e alkoolit, krushia ka filluar që të... A, të keqe. Do e kunja ndaj njëri tjetrit. Mirë po, aty është lezeti, do më thënë, do duke qeshë, filloj dhe kacmoj dhe e shaj njëri tjetri me kunja, po është... Kalojnë shërë pasare? Sa... Krushin nga ana e vajzë, do më thënë, janë ngritur dhe janë larguar, do më thënë, më shpesh se që e do sakoni. I kanë ngel adre, jo? Mirë po, ka shenë dhe qifti... Po i kanë ngel, nuk e di pse, po shë manxino, ka shenë... Ose, se di pse, janë talu burë, pse thot? Janë talë, po nuk janë talë, po që është një keje se janë ato kunja që për të lënë mes njëri tjetëri dhe ke parasysh. Po veqë thonë fjallë bukra për në kunja, gëzoj me kunja. Po, e pasu shumë raste në plore. Punë të tyre. Mi më gjanë, të lumëshin duart në knoqe.
suksese në jetë edhe më gjerë. Sa e bukur që është kjo. Kjo është nga ato këngë tamam për mjes, do më thëmë, nga ato këngë që për këllerin gjumin. A? Po shë ëmbët, gjojnë pak. Mirë shumë. Okej, okay, ora është 7-9 minuta, jemi me dorën. Zemra, ku do dhesh? Mirë më gjesi, Aldo. Mirë më gjesi. Në pak në kemi shumë lërë një Arkjani, jemi në kino studio. Aha. Edhe të kemi një arkë një sërpriz dhe tindje në sakë për Gjesin. Ke për Gjesin, ha? Qa ka Gjesi? Gjesi sot ka një tindjen dhe mbushtet 10 vjetë. Mashallah. Qa ka dhe Gjesi, Zemra? Jo, në fakt është të stëpi për Gjesi, kështu që jemi vetëm pak të arkë forë. Hali një, ha. Në që të trokasim. Ha, pa hë një. Mos ka zilemi, për këtë kotë. Që nga hapur, po e dhja. Presëm që t'jetë zhjuar në fakt, Në thonë që shkonë shkollë. 8-10 vjetë që t'jetë në shkollë, besoj duhet zhjuar. Po. Jem dherës. Birimi. Mërë më gjerësi, ti mërë nga emision një Aldo Morning Show, më në surpriz për të. Ja ta shikon, ta shikon nga shkollë. Qa do gjerësi? Gjerës, mërë më gjerësi. Mirëmëngjes. Ha, mi zemra shumë këtë vëtje. Faleminderit. Ha, edhe 100. Edhe 100 zemra. Faleminderit shumë. Dhe më thanë... Faleminderit shumë juve, stafit të vëkjan. Mhm. Dhe jemi dhe afer në sarë. Po, po, një shtyme. O gjithë, që klasë e ti? Unë jam në shko profesionale për dizajner. U për dizajner, sa mirë. U sa mirë, mirë shkolla. Mirë, shumë mirë, faleminderit. Su bërë fare kurioze për tortën? Ta shikojmë, shumë e bukur, shumë faleminderit. Është një... Shumë e bukur. Është një person, fakt, që i bën këto punë. Nuk është e bimë ne. Që ka bërë? Nga klasa, me këtë kemë shumë abet? Zbesojë nga klasa. Pse? Nuk shkoni mirë? Jo, shkojmë shumë mirë, po që... Si shkojnë mund dhe thotë? Nuk e kam ide nga kush. Ja, foli njërë. Ja, klasë. Foli. Alo? Alo, babi, u bëfë shiqin? O, alo? Gjesi, u bëfë shiqin, babi. Të rëmë babi. Mi gozë e babit. Shumë falim deri. Po mirë. Nuk më shkoj mundja fare. Po tani. Falim deri shumë. Gozë e babit, djeta. Mirë, zemra. Jam shumë emocionuar në këtë moment. Falim deri. O, Gjesi... A, zemra, babit. Tani, të bëthën, Gjesi, 18 vjetë, me një tonë... Urim e Gjesi. Babit, tja ke bërë dhuratën, nëse... Tani, me tortën, nuk quhet. Si ndihet, babit, zërri. Oke, mirë, zemra. Oke, edhe në qinë në bëfshë dhe shëndet e mërështi. Gjithë mirë. Oke, nëse donit, në shkruani dhe shumic, numri, për të surprizat, numri është 069... 20-21-005 për surpriza, vetëm për surpriza. Ndërko për temën 069-20-21-003. Nxitoni për të prenotuar një orë e më parë. Ora është 7:13 minuta. Kudo që jeni, mos harroni 069-20-21-003. Dëgjoni pak këtë trion. Li fare me telefonat në mëngjesi. Aldo, mëngjes. Kush jeni nga Vlora? Ela nga Vlora. Kush je? Ela nga Vlora. Ela, së gjë më tra. Mirë, jupe mirë. Po, ja, po të gjërë të këngën. Shumë e bukur këngën. E, mi, e. Në lidhje me temën. Aha. A mi prindi vuan një jetë të tërë për të rritur këtë fëmijën. Po vuan. Dhe të vi puna në fund, mos të kujdeset. Me gjitha të prapë prindi për fëmijën për të pa mundurë. Mirë, normal. Shtu që dhe fëmive nuk doja u marrin shumë për bazë se ko është e tili në dhe larguar. E qartë. Dhe atë pak që kemi me fëmi do të ndajmë. Kështu që nuk ka bërë mishë nuk e ndajmë, thotë, ja? Po mendoj që jo. Dhe para fëmijës nuk vjetë asë një që. Kështu që e qartë, pra nuk bërë mishë nuk e bëba. Okej. Okay. Mirë, Ida, më falenderoj shumë me dashur në telefonatën, një të mirë. Shëndet, edhe një telefonatë për mëngjesi. Alo, më mëngjesi. Kush jeni nga Prishtini? Jam këtu Fredi nga Porcelani. Fredi, çka ke bërë ti? Të përshëndes. Gjithashtu. Temat tuaja janë shumë aktuale. E janë të përshtatshme për gjithë njerëzit.
për gjithë njerëzimin. Po. Po jam përshtatur sepse vet koha erdhi që fëmia nuk do më di fare se si ka rrit baba, si ka rrit nana. Ndoshta më foni edhe për kopin. Ndoshta për pasurinë. Ndoshta më nuk ka pasi gjë për pasurinë. Aha. Ne po shohim polish që fëmia i merr pasurinë, ja jep trashëgimin babës e nana, funën gjithë në rrugë. E fut shtëpinë në bank, e ban drogë, e ban budallishe, edhe nuk e di rëndësinë asaj. Po jamos se janë gjithë. Unë kam mendimin që pasuria do t'i jepet trashëgimia do t'i jepet me kusht. Me kusht. Nëse ai nuk kujdeset, pasuria i kalon prap prindit. Po prindi do iki. Po kur ti ke prindi, atë ditën e funit që ti ke, ti ke. Po ku e ke? Pra e lën testamentin me kusht. Me kusht. Po me kusht, sepse ai e lën me kusht para se me vdek. Pra prindërim me kontratë thotë. Po detyrimisht ai përdesha kujdeset, si do të ai përkon, nuk e kërkon ditën e funit ai. Ai e kërkon për kapin në kohën kur është i gjallë. Po, dakor, po pasuria ku shkon pastaj apo? Ai faktikisht në botë pasurinë ja lën o kish o xhamis. E kuptoj. Ata që nuk i djesin. E marrësh. Por në Shqipëri duhet ja lajë prindi fëmijës. Por nëse ai e shef që nuk përkujdeset për ta, a kot më lën. E kuptoj. Kot më lën. Po sa di kimetin babë se na. E kuptova. I ka me shumë kimet i ka rrit. Mir vlla, falenderoj shumë. Nuk ka shumë mirë, duhet ja lajë. E qartë, qartë. E kuptova. Mirë, Fredi Rozë, vlaj, falenderoj shumë për telefonatën. Telefonata një gjësi? Gjësi, Aldo. Kushtë jeni nga Prishtinë? Sofia nga Tiranë. Ami, Sofia, si thuti? Po, që në gjojmë këshurët. Po, se shkjo se ne zbëjmë karamajt i bëjmë me deklerata. Unë do bëjmë karamajt se do majë këtë plakë e munë. Po, që shkjo? Jo, s'ka. Jeta është atë ditë që gdhiju me gjëzi, që kjo që gdhiju a zotë, nuk e ditë që bëhet nesër. E qartë. Po, që shkjo? Shkjo, unë pasat tre fëmije, unë dhe më kamajt njërë më kamajt. Pa pas më si më kamajt. Që shkjo me nëzjerë namë në fëmijës, nuk i japë në fëmijës më kamajtër mua. Po, jo. Vajrë dhe mund të ke qenë një harakat me. Në tjetë harakat, është mija i me kamajt unë në të mujnë barku, si shkjo tjetëre në kamajt, dyre të kamajt në ndër. E kuptoj. Është dora, prejtë një gjisë të dhejmë një soj, Aldo. E marve. Prindi du të prindëroj dhe sa të ketë furim. Nësaj, zotë i e se i bën të punë. E qartë. Shëndet, Aldo, se në knakin e të për zotën e matë. Shëndet e mbarësi. Mirë shumë. Miqë dhe Mikesha, vetëm 20 ditë në ndajnë nga ngjarja më e madhe sportive e kontinentit Europian. Kampionati Europian i futbolit transmetohet ekskluzivisht live vetëm në Klan nga 14 qershori deri në finalin e madhe të 14 korikut. Euro 2024 këtë herë është ngjarje e madhe edhe për Shqipërinë. Të bëhemi të gjithë bashkë për një suport, për një mbrojtje të fuqishme për djemtarën kuqezi që do na përfaqësojnë në Gjermani, që thonë juve. Këtë muaj çdo zemër shqiptari kudo që ndodhet bëhet bashkë kombëtare në televizionin Klan. Kemi thënë pra, një ëndër, një kombëtare në një ekran. Kështu që na ndiqni, mos harroni. Me telefonatën në mëngjesi. Përshëndetje Aldo. Përshëndetje, kush jeni nga Fisni? Nadia Mirë, Gjoshë nga Shkodra. Nga Shkodra, Gjoshë, si jeti, mirje? Mirje, faleminderit. Po ju, mirë gjithë. Me shëndet si ke qenë, vëlla? Mashallah. Mase ja koha e mrekullueshme sot, dhe ne se presim shi. Ah, po kështu thuhet, po. Po kështu thuhet, e vërteta nuk dihet. Dëgjoj për temën mora. Aha. Kur bashkohet një çift, gjithmonë urimi është të trashëgohen. Të trashëgohen, po, si? Apo jo vetëm këtu, po në gjithë botën. Aha. Kur vjen dhe Terezia në fund padrejtisë, marrën bateria. Aha. Kërkojnë me insistim me në dhanë pasurin. Trashëgimin, po. Po, kur gjithë jetën nuk ka thënë as Nadia Miri, të në mëna këtej nga Shkodra. Nuk besoj që ka fëmijë që gjithë jetën nuk thënë. Jo, prit, një minutë, kja është e veçanta. Aha. Përgjithshmja, është e pasër e bugur. Aha. Shkojnë deni, infinit deri në momentin e frymën e fundit që i shërbejnë. Dashuri e përgjithshme. Po, normal. Edhe pa vdek, po se dëvan kone që është në gjenit të mirë shtetësore, prindit du të se ashtu të regullojnë me liqë gjitha ata që dëtë dënë me lanë. Që nga
që nga thika ma vogël në shpi e deri te pasuria pa lyqme. Ky është mendimi im, mene kjo dynja. E kuptova, e kuptova. Mirë vëllai, falenderoj shumë. Telefonata e mëngjesit. Mëngjesi. Kush jeni nga Gjisni? Salvina nga Tirana. Albina? Atëre, për te më ndoja të flisim. Pa, tjetër motor. Ja, atëre, në fakt është një shembull në lidhje me punën e pasurisë, me punën e pronës. Aha. Është një shembull në Bibël që thotë, djali plan prish, thotë. Plan prish, po. Edhe djali i thotë babaj, kishte dy çuna, i thotë, unë dua pasurinë time dhe dua të bëj jetën time, i thotë. Dua të flas shpejt dhe kohë nuk kam. Edhe i thot, po jo, i thot, ja ti se përfundon keq, kështu i thot. Jo, jo, tha, unë dua pjesën time dhe dua të largohem, tha. Do përfundosh keq, i thot, ja ti. Jo, tha, dua pjesën time dhe kaq, i thot. I ja ti je pjesët, edhe djali përfundon shumë keq, si përfundim. Përfundon keq se bëri një jetë shturur, burtje dhe, më kupton? Duhet e thurur, pa. Edhe pas shumë vjetësh kuptoj që gaboj dhe kthehet në shpi. Kur kthehet në shpi, jati e pranon. I pranon edhe i bën edhe një drek të madhe. Do me thënë janë disa gjera që nuk lidhen me temën, po duat ta lidh me, ta them të gjithë që të lidhet me pikën që na interesat. Po? Edhe i thot, u kthye djali dhe i jati i bën një dark të madhe, sepse djali thot, kur babai im ka gjithë atë punë, thot, dhe ka punësuar shumë të tjerë, thot, pse mos të kthehem dhe unë të punoj tek ai, u pendua për ç'kishte bërë dhe kthehet. I bën drekën i jati dhe e thot djali babai, thot, pse bën gjithë të drekë të madhe me, bën gjithë të shpenzime. Kur kjo pjesa është imja, i tha. Po. Ta të keqen babai, i thot, ja ti, i thot, djali, a ju, i tha, ishte i vdekur, i tha, dhe u kthye në jetë, i tha. Sepse me jetën që bënte, i vdekur ishte. E kuptova. Atëhere, dua të them, në lidhje me pjesën, që edhe pse djali gaboj, bërja të jetë, ja ti a dha pjesën. E qartë. Më kupton, kështu që këto janë shëmbuj edhe për ne, që kur i takon pjesa, i takon. E kuptoj. Mirë motor, falenderoj shumë telefonatën. Provojmë telefonatën tjetër, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Kush jeni nga Prishti? Jam nga Mallakasa. Po, kush jeni ju? Timo nga Mallakasa. Po, Timo, mo. Si kalove? Mirë. Desha flitja për temën. Po, po. Do me thënë, unë kam mbajtur dy plejt, për shembull 30 e 30, që ata ndajnë të në mua, më kupton? Aha. Edhe në moment që unë ndanë tokat, babaj dhe nëna morën tokat e tyre. Aha. Edhe babaj dhe nëna ka të drejtë t'ia lëri kujt doi pjesën e tij. Normal, është pjesë. Jo se ka shtytje nga ana ime. Është qartë. Po kur vjen një moment, për shembull që njeriu nuk i interesohet as për nënën, as për baban, ai tokën që ka me ligjin 7501, ta jep ty, e kupton? Po. Më jep mua. Kurse tokën tjetër që kishin tokë babaj ar tutje, e kemi ndarë në mënyrë të barabartë. Okay. E kupton? Në momentin që ai nuk i interesohet asnjëri, tashi është e drejtë që babai t'ia lëri malin e muan apo talentet e tjera. Po. E kupton? Ky është problemi. Gëzojmë që folëm kalasimin. Po, faleminderit, faleminderit. Sa më shkurt, do të thonë se duke marr historia nga Bibla, nga ato shkon çik gjatë. Shumë mirë, okay, atëre. I bie të kemi shumë pak momente dashumi që publicitet për të rikthyer përsëri këtu në studio 069 40 41 003. Nuk punohemi. Okej, mirë shumë. Jemi me telefonatën. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes Aldo. Kush jeni nga Prishtinë? Për temën të marr, jam Rudina nga Tirana. Po Rudo. Dëgjoj Aldo. Po dëgjoj. Unë vim nga Veriu dhe prindët e mi jemi 8 fëmijë. Nga Veriu kujt? Nga Puka. Nga Puka, po. Po. Edhe jam me këtë parimin që se duhet ta ketë vetëm një fëmijë prindin ngarkim. Babe në kena gjithë ose nënen. Normal. Jam me këtë, që ti investojnë më gjithë, asë sa kanë mundësi, ta ndimojnë atë vlau, sa atë mote që ka prindin. Po atëre suhet, atëre nuk suhet në ngarkim. Në ngarkim është si tradicionale, në thonë që po jam asë në... Si aty të prindin dhe ajo shpi që e kanë dërtu vetë, nuk pranon për shumë në shkuat fund. Aha. Po treç ka nevoja nga matë në nëshvet. Normal. E mund kam majtë dhe vjerën, asë shumë vështirë Aldo, kur kalojnë 8-10, 9-10 që u bërë shërbim, po jena detyrum, a i dhe printrit, që mos që qosh i gotë qaj, mos që qosh i legen mujtën 10 për këmbët. Po, a po atë kjo moral do kështu?
Po mirë, tani varet nga mundësitë, se nëse prindi është në Shqipëri dhe fëmia është në Angli. Në Shqipëri, Aldo, unë po shoh rreth e rrotull edhe këtu ku banoj, edhe atje ku i kam rrit, që është një keq trajtim i prindve jashtë mase. Nuk e kthejn kokën nga ato. Po mirë, një telefonat, një gjë mund t'ja bësh prindit? Nuk të kushton gjë, mor Aldo, një legen me ujë, mja qunë dakve, fut këmbët. Ta ashtu është mësuaj, ashtë i smur. E kuptoj. Nuk të kushton gjë, mor Aldo, t'ja bësh. Edhe këto vajzat të reja që janë nusë, po të gjenë gjë, mund t'ja qosin gotë qunë, shmuj të zetë. Më të gjë pa? Dhe të ngrosë. Dakor t'ja mund, kjo është... Se të njo, se kam gjë unë, qonë ati ku përpunojnë gjithë njerëzit. Unë nuk se që azilja është burg, por nuk shkon brezi i prindve tonë në azile, nuk pranon. Po ti vetë ku të bëhesh në atë moshë prazë, pranon? Unë po Aldo, unë kam një djalë. Unë sem që nuk du t'jem nga tim për djalin tim, se djali im, unë e kam bave djalin e një moshë të mave. Po mirë. Nuk e ka mentalitetin, se s'katuin në për shkolla, edhe vetë nuk po e edukoj djalin, se edhe ku jam e smur, nuk du t'i sem që jam e smur. E qartë, gjo. Po. Ne në fakt kishim tem tjetër, nuk ishim të. A nuk e pash, po përruja telefonin, se ku po qatë e mërë, po Aldo. Jo, babaj e hoqi nga trashëgimia, sepse çuni nuk u kujdes për ta. Jam shumë dakord, Aldo. Ja, bëri mjë lafë. Jam shumë dakord, Aldo. Okej. Okay. Ja jap komshis, pronin, aj që kujdeset për mu dhe nuk ja jap djalit. E qartë. Jam shumë dakord. Në regull, ta mora vesh pendimin, të falenderoj shumë për telefonatën. Provojmë telefonatën tjetër. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesni. Kush jeni nga prisni? Violeta nga Tirana. Po, Violet. Si jeni ju? Mirë. Ju ndjek çdo mëngjes, faktikisht keni tema shumë interesante. Dhe kjo temë bëri shumë përshtypje. Pse? Me thënë të drejtën, sot fëmia rendin drejt pasurisë, po... Po pse e thua kështu sot fëmia rendin? Do në fëmijët e tu? Apo jo, tjetë? Jo falë zotit, unë i kam fëmijët. Por rregull, pra atëherë pse thua që rendin e pasurisë? Po shikojmë gjithandej. Po mund të ketë persona, po. Ka persona. Sikundër se edhe nuk ka. Po përgjithsisht sërse janë më shumë për kujdesin ndaj prindit. Po pse më zemë nga arritë të përfundimit? Po ka plot. Ah, kot, nga lek. Jo kot, jo. Ka që ne kemi. Po dhe ka, më pa diskutim që ka. Po edhe nuk ka. Mirë, gjithandej me fjalë ka. Po që ka bërë shumë mirë që ka përjashtuar, për mendimin tim. E ka bërë mirë. Kam gabim. Por unë kshu e mendoj. Kshu e mendon ti? Unë të njëjtë gjë do bëja nëse do më vinë një situatë të tillë. Është qartë. Mirë, zemër, falenderoj shumë për telefonatën, të uroj gjithë të mirat. Rrofshë qofsh. Vjojmë te 069-20-41-003. Ndërkohë që është fikse ora është 8 pa 19 minuta. Jove. Mirë, telefonata me mëngjesi. Mëngjesi. Kush jeni nga pjesia? Jam Rushdia nga Italia flas. Buongiorno Rushdi, si dukesh? Mirë. Faleminderit. Juve mirë. Mirë, faleminderit. Urdhëroj dashur. Për çfarë teme të kryesore do të flasim? Temat sociale. Ama. Jo, problemi më i madh për sa i takon fëmijëve të pavatur pa fol. Unë kam vetëm një shqetësim kur vi atje në Shqipëri. Çka ke? Kam një shqetësim se ka rri, se tash jam edhe në pension edhe vi më shpesh. Po. Se përpara në kishe mund të... Ne, se përpara në ditë tema, po? Po, edhe shqetësimi i jem është dhe fëmusha të reja. Që që kam? Kuta që rri aty në për... Që të kuëm... Po jenë në njësë kështu, në kafeja ose kuta. Po? Ta në flasin që duhet iku. Po mirë më i thonë, të të iku. Po jo, Lalik, kemi tem tjetër, ndjes më kemi tem tjetër. Telefonata e mëngjesi. Ka të televizorin hapë dhe këtë jetëri. Mirëmëngjes, telefonata. Ha. Mirëmëngjes, janë të. Pa, më shqyqyë, ule pak televizorin të tutem. Pa. Pa, se në përgjime shumë mënes. Shumë mënes, urdhra. Ika, aha, se jam dojë për të fare. Mirë, ne këtu jemi. Të dashur miq, nxitoni për të prenotuar 069-20-21-003. Pikërisht në Klan dhe njëkohësisht në Radio Kombëtare Radio Klan në frekuencën 92.9 në FM. Nëse doni ta dini, domethënë, në këtë moment ora eksakte është pa 14 minuta. Telefonata, mëngjesi. Mirëmëngjesi.
Përshëndetje Vjollca dhe Vonë. Jemi Vjollca, për temën. Sa për temën, unë them për veten time, si të më ndihmojnë fëmia, si mos më ndihmojnë, po të kem pasuri përveç fëmis, nuk ja le njeriu. Pra, do të thënë, po të kem shumë. Ky babai s'ka fëmijë. Kuroj fëmin time i them befotrof. E kuptoj. Rov zemën, faleminderit. Telefonata më mëngjesi. Më mëngjes telefonata? Okej, okay, jam të prit. Jemi me dhuratën në durës, zemra më mëngjes. Mëngjes, zemra më mëngjes. Më çabohet. Dhe po ishte një herë me informacionet e ditës, kanë ka të bëjë përsa i për sketë një qikësi të cilët kanë 2 vite që janë divë. Po dhuratat dëgjohet shumë ambient i jashtë, shpirt? Unë nuk e kam reguluar do të gjënë të përshu ka qenë për herë, do më thënë pjesën e kukjeve. Po mime se ka qenë për herë, do më thënë për herë në Shqipëri ka qenë dhe e në veri, po do më thënë që do tani reguluar gjëja me shpirt? Jo, jo. Po thosha që nuk është se ka ndonjë opsion kuket e mia që të bllokohet zëri, nuk ka pasur ndonjëherë. Po kam i kanë, duhet të kenë një gjatë, se dëgjoj më shumë dëgjoj zogu që ti cërin sa ti. Jo, e di pse se ku është një autobot që po ju po. Po them, un po them, dëgjoj zogu me skalidë autoboti. Ma, shipin çik, shipin zëma, mos e rregullon, xhan. Mirë, mirë, mirë. Të tjera prenotime presim dashur miq në 069 40 21 003. E shikoni, t'u jap një duet të rrezikshëm, është shumë interesant, domethënë. Është një program që quhet The Secret Song, kënga sekrete, ku është kyçuni që përfaqësoi Francën këtë vit në Eurovision. Okay. Telefonata e mëngjesit. Alo, më mëngjesit. Ku jeni nga Prishtina? Mund nga Tirana ato. Mund të shkoj boti? Si çaj, po bëm gati më dal për punë. Ah, mos e vë, apo jo, herë të tetë. Ja, po, po një kësaj juve me vëmendje edhe thash ha thash. Po. Po ja. Për mendimin tim ka bërë shumë ish ja ka lënë tjerë kujt. Në bot ka lënë, në Amerikë thon ka bova kish ja ka lënë në qenës, nuk ja ka lënë kalamajve. E mos e kam në gjus, e besoj të vënëse. Ish ajo thon, po un për mendimin tim thon gjithë ta që kanë parë, unë e shoh një civilizëm të kalamajve tyre ka shi babs. A thu? Pa, pa, u rrinë para e mrapa. Kam këtu fakt e rrasë këtu afer, ku ku jetëj. E ku zaj. Kurse në fakt në realitet, në esin mentalitet në mosha që këna lehen në kota të ti më rrumit, ne edhe së kur më nga bërë borgjës, së kur mos më nga shërbyë edhe shumë, prapë se prapë kalamajve e rrëmë. Mentaliteti të? Mentaliteti. Po kalamajve të leshë, lëzë këtë e leshë, po më shiute? Për zote, këtu në Tiron ka ndonë që e ka morë këmë shiju. Se besoj. E kam i rast të në Tiron 3. Hama, që e ka ndonë? Jalak, i tha, kishë një dy quna që ashtë qëti, kishë edhe i gotë, edhe nuk vishë fare me ta ku e vanë, edhe i tha këmë shiju. Da, po vjem shërbe, i tha, nusja i otë, dhe po, dhe, që pëta në shpinë. Aha. Dakord, edhe ja në shpinë. Kërë dina ta, hapin gjithë në dole deklarata, e t'jamës. E kuptoj, e kuptoj, e kuptoj. Mirë, më ndosë. Ushkoj edhe gjyë një këtë. E pra, e. Mirë, vlajtë, përndërëm shumë. E ka të shikit marë. Gjithë mina, gjithë mina. Të dashërmi që ne këtu jemi, vazhdoni, vazhdoni, vazhdoni për të prenotuar në 069-2021-003. Mi më gjësi. Ku është jeni nga pjesti? Lazari nga Divjaka. A më Lazar sjeti? Mirë sjeti. Qa bërë t'i bla? Po mirë, mirë. Po më dhe keqë që ti ke kaluar në anën e babajt, që t'ja lërë atë, t'ja lërë fëmijës. Po pëse t'vjen keqë ty? Më vjen keqë se, gjo, po. Pleqëria është pleqëri, më këtonë është dhe një punë, është një impenjim. Mm-hmm. Njësoj si ne rrisim fëmijët, i mbajmë në kraj, edukoj, ma shu është dhe për cilja. Po. Që që fëmija e ka për detyrë. Ta përcjell të ashtu, po, dhe kjo është punë, është një shpërblim. Në rrasë e ti do punosh, do dedikosh, më që është e spitali, marë i lacet, më shikosh të të më gatuojnë, të jetoj dhe unë atë, të s'ka mundësi, atëherë ti e meriton me fësisht që t'ja lësh fëmijës të anë. Dhe në rrasë e... Në rrasë e aji është... Në rrasë e fëmija nuk ka mundësi? Por nuk ka mundësi, atëherë do të amari aji që ka mundësi. E qartë. Pra, duhet... Se nuk do. Jo se s'ka mundësi. E kuptoj. Se është një dedikim që ti doja bësh prindit tanë. E kuptoj. Në që se ti s'ja bën si jep ko ati,
Atëherë ai që ti e po, aty do e japësh. E qartë, e qartë, e qartë. Të kuptova shumë qartë. Shumë faleminderit. Të lutem. Telefonata në mëngjesi. Kale vizë? Mos. E po mirë, çfarë do bëjmë? Ku jemi ne? Sa vaj sa hati më të ta shohim pak. Tet fiks ora. Po mirë, po mirë, po mirë. Vazhdoni miq. Ne këtu jemi 069 40 41 003. Mëngjesi. Sibiu nga Karati ju fet. Oh, Sibiu si e ti? Ju falinderit, ju përshëndesit për emisionin që keni ngritur. Gjithashtu, i dashur, gjithashtu. Unë jam i mendim në që pasuria do të vej tek ai që të shërben. Tek ai që të shërben. Nuk shërben. Me mentalitetin, jo për ky është fëmija im, po ky është niti im, jo për ky është kështu, po ky është ashtu, mendimi im, gjofta jam i gabuar. E kuptoj. Do të vej tek ai sepse vjen një ditë, sot jemi mirë, jemi mirë dhe mundohemi të ndihmojmë fëmijën, sa kemi mundsinë. Por në qoftë vjen një ditë, ajo ditë nuk është larg se mosha ban vetëm. Po si më? Në qoftë fëmija nuk shikon as e kot pretendoi mentaliteti e mthehet fash. E qartë, e qartë. Un jam i mendimit që pasuria do të kalojë tek ai që të shërben. Pra, okay, në rregull. Në rregull, dashur. Falenderoj shumë. Falenderoj, të falenderoj shumë për emisionin. Rrof, vllai, gjithë mina. Ndërkohë bie të kemi shumë pak momente publicitet për të rikthyer përsëri në studio, nuk vonohemi. Okay, mirë shumë. 8:09 minuta ka vajtur ora, dashur miq. Nxitoni sa më shpejt për prenotuar. Kemi edhe ka përshtypjen gjysmore kohë sepse kemi të shtuar në studio. Kështu që nxitoni për prenotuar në 069 40 41 003. Dhe në këtë mëngjes fantastik të kësaj date të 21 majit ja të kemi me Armanin ton të muzikës stoik dhe i vendosur si gjithmonë princi i përkohshëm i muzikës. Cili është mesazhi i dëtuar popullit, princ? Edhe një? Mesazhi për popullin tim është që qëndroni pak me shpirt fëmije, sërse po të jemi pak me shpirt fëmije dhe me sinqeritetin e tyre, normalisht bota do ishte më e bukur. Po mirë, a mund të vesh në kohët moderne një princ Mickey Mouse? Mund të vesh, sepse mirë është që të bëj njerëzit që të largojnë komplekset e tyre. Sërse kur njerëzit arrit një farë moshe, i vendosin vetes disa kurdiza që mund t'jenë nuk është të ka në një vlerë, nuk është të ka në një ndryshim apo në një mirësit e këta, ti është ja vendosin për shka këtë opinionit apo mentaliteti që i rëthon. E qarë, sigur, ta zëmë se në këtë moment është një vajzë e cila po i tregon tjatit vetë, tjatit i kutër e të 6 vjetë, 6 vjetë, 7 vjetë, nështë ta, i të thotë, o babi, kjo është djarit të cilin unë e pëqeje dhe dua. Si mendon ti se do ndihet babai i saj, domthonë vjerri yt, duke të parë ty goxha burr me mjekër me Mickey Mouse? Atëherë, duke qenë një njerëz zgjuar, duke qenë një njerëz inteligjent, ai mendon edhe mund të mos jetë zgjuar, ato nuk e mos e thuaj. Po mirë, po marrim, do bëjmë paralelizëm, po e nisën nga i zgjuar. Jepi. Pra, një njerëz që është me botë që mendon këtë që aparenca, dhe më thënë, nuk të regon asë gjatë, sepse veshja është një veshje eftjesht, verore, një veshje që shpreja dhe që ta shumë që ata që e kam bërë ka qenë më të gjuar, sepse normalisht që a i për diri sa e ka bërë, dhe më thënë që për masën e trupitim të regon që e ka bërë një bluzë të tjesht, dhe më thënë, një bluzë që të regon për shambull atë ngrotësin me përmijë, për shambull me përsejtë e tyre. Ti e di që në treg ka dhe pampers me masën tënde. Po kjo thotë që dalësh me pampers, apo dhe mund dalësh? Se për derisa ka bërë. Tjetër gjë, sepse në moshë të caktuar, për shembull moshat e treta, ka disa që i përdorin për shkak të pamundësisë së tyre televizjes, pra nuk janë bërë kot. Tani, nuk mund të themi ne tani që në momentin që se thonin prindrit më përpara që më ta peshkë edhe djathë, për shembull. E pa që ndrojmë abetin. Jo, nuk e ndrova. Për shembull thonë, më ta peshkë edhe djathë, se kryon për shembull e një mushimi. Dhe që më, ta, gjërë dhe saktuara përdore në momente dhe në vende saktuara. Pra, edhe kjo bluza, plako, përdore kjo me kuror princi, me pelerin princi, kjo bluza në Mickey Mouse, apo aqë?
Jo, përdoret, pikërisht për këtë që ta shumë, për të dërmuar pak atë fortësinë e trupit që kanë njerëzit që jetojnë për mentalitetin. Po, di kot. Ti e kuptove dhe vetë? Jo, po kuptova. Nuk ke argument bindës, edhe vetë e kuptove. Ashtë shumë argument bindës, po sepse shumë njerëz jetojnë për mentalitetin dhe o bobosa do të thosë se vesha për shembull një këmish blu, o bobosa do të thosë se mbajta një bluzë me kaçkurt, me kaçkurtra. Ka nga ata për shembull që thonë sikose njeriu nuk duhet mbaj një vaf për shembull, nuk duhet mbaj shumë brzylyp. Apo nuk duhet mbaj kutiun, nëse me Mickey Mouse. Ti thuke për kesh Mickey Mouse, thon se thonë njeriu mund ashtu. As i burgjes po jep. Po ta japur qishe më burë një bluze, për shumë si kjo, është një bluze që është e thjesht, është një bluze që nuk ka një mesazh negativ, është një bluze që nuk ka lethemi, dhe më thënë, etiketime ofenduese apo kujo, është një bluze që ka një imazh Mickey Mouse, që të regon një thjeshti dhe të regon, dhe më thënë, një gjithë lezisë, të kata që i shikon. Si për fundin, së në të azja, e kuptova. Tani, 21 maje, për çfarë ton popullit don për të festuar në 21 maj? Në fakt, un populli në Shqipëri për të festuar ditën e bindjes të një ndastorëve shqiptar që është Vasian Lami. Vasian Lami, po si dhe i qinë bë Vasiani? Po. E kemi parë tek filmi për shembull kur hapen dyert e jetës që bënte rolin e një gazetari. Ashtu ë? Aty më mendi. E mbaj mend edhe te kije që mbetën pas, për shembull, tani që e mendoj. Te kije që mbetën pas ka bërë rolin e vajt. Po. Vajt kujt? Pra, ka bërë vajt Marietës. Je i sigurt? Pra, po i sigurt pra ka bërë vajt Titin, ka bërë Titin. Pra, ka bërë Astritin. Po. Astritin. Tjetër. A do të thënë është tjetër, me thëmë të drejtën, këto filmat e fundit, nuk e se kam parë me thëmë të drejtën, ishte... Sa kam bërë? Fushë e blertë, fushë e kuqe, ha mërë? Si manë më në farë. Me thëmë të drejtën... Iko Vasiani, tjetër? Nuk pojmë bëjmë në Sikil. Tjetër. Timi dhe Lartë Ramën. Astronom. Ku njefti të mëllat, qafu s'ka një gjurë njërë? Me të drejten edhe unë... Mos në lezoj Wikipedia kota një, kota për kota. Jo, nuk lezoj Wikipedia, po... E tham bo, e tham bo, bogë, mos e mos e të pra. Tjetër, princesha? Princesha... Hama? Si kishte, ha? Princesha... Se nga që më temë, mëse një tëmë Wikipedia... E shoqa e Prince Vidit... Po... Po... Ha... Ja harroa imri... Iii... Qa shgënjimi... Sot ka ditë lindje... Princesha... Ja harroa Princesha shimri... Sot... Ja harroa shimë të liga Princesha... Sot është një konsisht e ditë lindje kujtë... E fi? Kristina e fi. Fi? Hamo? Fidel Castro? Jo moshtë Fidel Castro, që da gjeti me të neve? Fi. Fi? Fi Loretta Raci? Jo. Jemi me telefonatën në ku? Telefonatën në gjësi. Në gjësë, Aldo. Kushtë një nga Prishtin? Nga Fia nga Tirana. Hami nga Fia, si e ti? Mirë, Aldo, ju mirë. Dërë tani, jo dhe e që keqër, dore dashur. Aldo, sa për temë? Aha. Mu mendoj se e ka bërë shumë mirë që se ka lënë asë një gjenë. Qoso, a i nuk i ka shërbërë prindrëve, dhe prindi si ka lënë asë një gjenë, ka bërë ta mama si, ashtu si që duhet. Ashtu, a? Po, a i është bërë burë që ja ka hekër çdo gjë dhe ja ka hekër unë për vetë time. Unë do t'ja le pasurin, kush më bëjë smetin? Po se pleqëria është e keqe, nuk e di se si të merë. E marë, i duke folë pak me nerva, po duke të mua? Jo, nuk është me nerva, po realitet, ta, fëmi sot, ka pingrat të qafe dhe ikin dhe i hedhi prindri poshë.
Unë nuk e kam provuar akoma, asë si kam artur akoma, por po shikoj dhe po kjoj shumë gjëra. I marri pasurin dhe prindri për një gafë të rëmë që a hedhi pasurin, parakoje, mos ja hithë kur pasurin fëmis. Shikoje, veproje, dëgjoje, kontrolloje fëmin që se a i nuk të përshërbimi, mos i lër asë një që më të vogël. Me kontratë, më thonë. Me kontratë dhe këshu. Unë për vete këshu e kam vendosë dhe këshu do të atë bëj. Do më thonë, ata të shërbeni që ka po? Jo, dhe i tashti kam si yje, si drita, një djale i ngoci, kam, po kur të plakem, dhe kur me leke ma dora, aty duket fëmija, aty duket. E kuptova. Mi motor, të falenderoj shumë për të këtë. Falenderoj dhe unë shumë për të tim që ka dhe nësot, Aldo. Rauzja, më gjithë të mija. Telefonata më më gjësi. Në regullat e. Mirë. Duhet, në fakt, në gjithë të impact. Telefonata më gjësi. Mirëmëngjesi. Kush jeni nga Prishtinë? Toni te Tirana. Tono, çka ke boti? Isra ti sheti. Me shnet? Mirë, ti mirë. A dhe ashi veshuri, si veshuri, si veshuri. Urimi për misionin. Roz vllai, faleminderit. Urdhra. Sa për temën zakonisht faktikisht kjo temë për Shqipëri, po jashtë shtetit ja ulën rrekisave këto pasuri. E di, e kam dëgjuar. Edhe në Shqipëri ka raste që kanë ndonjë. Po ma para policia foni Po leva, ajo foli si mas njërës vetë, ti... Po, mendimin e vetë, në pasë. Ti vetë që mendonë? Jo, që është pasuria të bajt, ndajt, për njërë para partë, sa kalamaj ka. E marmet, po e hoqë i qunin kë? Zakonisht du t'i apshë dhe bajza dhe nëse ke. I bërë mirë, nëse, në këtë rast e hoqë i qunin se sujdes. Po, ajo hoqë i se nuk kujdes, po s'ka lidhja jo, gabim është, po është në sistemi i vështirë këtu. Po çfarë lidhje ka sistemi me testamentin? Ose ka lidhje se në gjithë botën kalamajt tashë prindrit shkojnë në azil pleqshme kurse këtu është shumë i vështirë, shumë gjëna. E kuptoj. Edhe nuk ka nevojë për kalamajt, e kupton? Fëmia shkon punë, shkon ashtu, rrit familjen e vet. E qartë. Kanë dhënë i gjenerat më të mirë andaj me. Në sistem, ne jemi në tranzicion akoma. Jemi tranzicion akoma, mirë vllai, shumë. Po normale duhet sa kalamaj ke, duhet ta pjesësh. E qartë. Rozlo, faleminderit shumë për telefonatën në ngjësi. Mirëmëngjes. Kush jeni nga Prishtinë? Shpëtimi nga Tirana. Ti më çka ke boti? Mirë, them. Mirë punë. Hajde. Më vjen edhe për të qesh, po çfarë mendojnë këto prindër? Po çka ke, është si puna, çfarë do mbjellish, çdo korrish. Eksakt. Nëse edukon fëmin mirë, edukon fëmijën, se prindi është ai që edukon fëmin, nuk është fëmia edukon prindrit. Leset e bukur, çdo mbjellish çdo korrish. Tash është, po, është turp gjithë mendon. Pse duhet më alon tjetrit? Mhm. Për not si me vjet lesh me mullgjiri thon kësaj. Ëmë. Po çfarë logjike? Ato që dalin plasin, e shumë, do më thëmë janë të dobët nga edukimi fëmijëve, e kanë që fëmijën e këthemeve, të shishë rrinë të ushajt. E qartë. Ska pëse prindin, ska fëmijë që më së dojë prindin, apo prindin fëmijën. E qartë. Ato, është ndryshe kur nuk ka fëmijë, edhe ka një pasuri, mu që mund t'ja lesh, po kujtdoj, shtetit apë, me shpje fëmijën me gjë. I dashur, falenderoj shumë për telefonatën. Ti rrofsh këtë namore. Rrofsh, dhe falenderoj. Telefonatën, mëngjesi? Jo, mëngjes. Do presë pak, vetëm një sekundë. Okej. Jemi me Dorën. Hami zemra. E tani Aldo kemi ardhur në fakt pak më larg, jemi në Babru. Në Babru? Në Babru. Po, dhe kemi ardhur një surprizë në fakt për Ariolën. Ariolën? Ola, si klasës për të. Sot ka diklin Gjenaldo dhe ka 20 vjetorin. Paska se bepta ma 20 vjetorin. Hajde. Jemi pranë shtëpisë në fakt, dherën e kemi gjetur të hapur, të do kemë gjerë makinën. Po normal. Të pi për desa. Mashallah shpia. Në fakt të gjitha ku ishin të pi... Mirëmëngjesi, si jeni kemi ardhë për Ariolën në fakt, një surprizë për të. Mirëmëngjesi Ariola, ne vim nga emisioni Alda Morning Show, një surprizë për ty. Ka zëra kufje. Ariola! Mirëmëngjesi. A, dhe i në qingot se? Shumë faleminderit. E, 20 vjetor, ë? Po. Me ta të shpisa me, apo me shoqtim? Me këtë dhe bësh?
Pasaj, ai variante, deri 12 të shtëpis, pasaj me... E, pa mirë. E, pa hami, se thonë 20 vjeç, jeta të rret, si ndjerë sot? Ti e plakur. Ua, vashti. Ua, vashti e plakur ti. Ti e në kulmin tatë e plakur. Erda, shqipin që që ka e çanta? Pak kemi shumë shokolata. Takoma. Ajde. Kemi dhe të tjera. Sot je kandidate. Sot je kandidate për diabet. Me gjithë ëmëlsira. Dgjoj. Kush mendon ti? Si ta ka bërë këtë? Kam shumë mendje në fakt, por më thuaj një 20, ha. Okej. Më shkoj më ndjet i vlaj madh, të ndër këshërir, që kam shumë një lidhje me to. Në fakt. Do një fisin, do se nuk e di. Në fakt, tamam është ndryshe. Provo folje. Alo. Alo. Përshëndetje. Si je? Mirë. E në pamënësi për të turuar Martini. Të rojë unë në emërë të ati edhe 100 vjetë që të bërsh. Shumë fajmë dirit. Fajmë dirit. Shumë që... Shumë fajmë dirit. Unë zdo të atë e publikisht, po ti e di nga ke këtë dhurat. Oke, shumë pa, shumë fajmë dirit. Edhe 100, jo vetëm prej ti, po dhe nga ana jonë, zemra. Shumë fajmë dirit. Nga njëherë, jetë ashtë dhe i bukur. Nga njëherë, mos e haro këta. Mirë zemër, shio moshën. Të tjerat pasaj në kurriz dhe kesh, ose mërzit. Të uroj gjithë të mira shpirti. Shumë të falet dhe nga shpia, gjithë të mira. Tung, tung. Oh, oke. Jo, nuk e themi. Në regull. Me telefonatën në mimëgjesi. Mimëgjesi. Ku shini nga fisti? Das nga Tirana, Leonora. Leonora, që vërti? Problemin e temës. Problemin e temës, shum, po. Po, për temën. Temë shumë të mirë, Gjen. Shumë të mirë. Unë jam kam dy fëmijë, jam shumë e zhgënjur nga fëmijët, sidomos nga nuset. Këndir nusja madhe, më këndir jashtë në shtëpi 3 herë, jo 4 herë me gjithë nënë. Ndoshta... Qa pasuri e doja nga nëna mbrapa? Po, një minuta ne. A e ka një arsye që të këndir dy? E vetë me arsye, do të rinjte vetë nuse, kishte... Po mirë, mendon që s'ka të drejtë të rinjë vetë? Jo, ka. Pa tëre? Ka shumë të drejtë, ka. Ka shumë të drejtë, atë... Po, një gjë që punoj vetë, jetoj vetë me fortat e mija, edhe... Tashi që jam në halë, jam mosh e madhe. E di me ti, po... Dakorin, ke shumë të drejtë, po edhe nuse ka drejtë, si mos arru? Jo, ka të drejtë. Prandaj po them. Bravo. Ku nusja jeton me motrën, ma motrën në shtëpi. Se mos e mbaj vjerën, çka ka vjera? Është më afër normal që motra është më afër. Patjetër, po ti vetë pyet vetë përgjigjesh. Po. Tani. Është drejtë saj me shtëpia vet, është familja vet. Po. Duhet mirë kuptuar. Megjithatë, zoti mbyll ca rrugë po hap ca tjera. Po, faleminderit shumë gjithë njëra të botës. Asnjë gjë. I bie të kemi shumë pak momente publicitet, kam përshtypjen unë, dhe për të rikthyer përsëri këtu në studio. Kështu që dashur miq, vazhdoni për të prenotuar në 069 40 41 003. Nuk vonohemi. Mirë shumë, ja të kemi përsëri në studio dashur miq, që sot është e martë dhe si çdo të martë, ne jemi në lidhje me kolegët tanë të Deutsche Welles. Aty ndodhet Bahri Cani. Bahri, i dashur, mirëmëngjes dhe përshëndetje nga Tirana. Mirëmëngjes dhe përshëndetje, guten morgen nga Bonja. Guten morgen. Këtë nga nevi dashur një vapë madhe, se ke ide, në një zagushi që se ke ide. Nuk e din Gjermani. Po, po. Këtu të ne ka pas në fakt ndryshime të kohës, kohët e fundit, ka pasur edhe vërshime shumë të mëdha në disa pjesë të Gjermanisë. Për fatë mirë te, mund të them viktima në njerës nuk ka pasur, mirë po ka pasur vërtit një gjendje alarmante. Edhe këtu afër e kemi një edhe rinin dhe bukur shumë është ngritur ujë, them drejtë. Vërtet, qajmi ne nga lana, imagino, gjitha i lumë atje, me projnë tonë që kemi këtu.
Nuk e dia ke qenë ndonjëherë, nuk e dia ke qenë ndonjëherë, por është për një prej lumeve më të mëdhenj në Evropë dhe është vërtet një lum shumë shumë i mirë dhe është i bukur kur e viziton, mirë, por kur ngrihet uji është pak edhe rrezik. Lum si juve për lumin. Atëre, i dashur. do flasim sot për ndryshimin. Anës lumit, anës rinit, si ishte ajo kënga e vjetër, vjershat e vjetra të Rilindasve. E vërtet, e vërtet. Ndërkohë që pamarrësisht nga vjershat, pamarrësisht nga lumi, gjithçka është përqendruar tek puna. Pra, parashikohet në Gjermani të ndryshoj ligji për punëtorët e huaj nga 1 qershori apo jo? Çiko, por derisa as na kanë marr lumi, atë Gjermania po ndryshon ligjet. Ke të drejtë. Por Gjermania po ndryshon ligjet e veta dhe po përpiqet të krijojë kushte sa më të mira për ardhjën e fuqisë punëtore në Gjermani, sepse Gjermanisë i mungojnë aktualisht diku rreth 700.000, momentalisht ka diku rreth 700.000 vende të lira pune, prandaj me një qershor futet në fuqi edhe një ndryshim tjetër që ka të bëjë me ardhën e fuqisë punëtore. Ndryshon pra rregulloria për Ballkanin Perëndimor që është për fuqinë pa kualifikime, e futet edhe një ashtu quajtur shansën karte, pra karta e mundësive apo karta e shansave, mund ta quajmë si doni, por Gjermania do të ndryshojë. Pra sa i përket rregulloras për Ballkanin Perëndimor, ajo do të zgjatet për një kohë të pacaktuar dhe do të dyfishohet numri i vizave që mund të vinë në Gjermani. Deri tani kanë qenë 50.000, tani janë 25.000, tani do të jenë 50.000, por Aldo, të kuptohemi mirë sepse njerëzit më njëherë vrapojnë, është për të 6 vendet e Ballkanit Perëndimor, pra jo vetëm për Shqipërinë, por të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor. Do të thonë ndryshon një gjë për këto punëtorët pa kualifikim, se me kualifikim e dim, po këto pa kualifikim. Pikërisht. Pikërisht edhe po thosha, domethënë ndryshon, dyfishohet numri i vizave që jepin, është fjala për vizat e punës, ndërsa është me rëndësi të dihet që vizat e punës merren gjithmonë në ambasadë, do të hiqet shorti ata që janë që po hiqet shorti dhe tani do të ketë një procedurë tjetër për marrjen e vizës së punës. Kjo është së pari duhet të gjesh një punëdhënës në Gjermani, pastaj punëdhënësi duhet të marrë një lloj parapëlqim që në gjermanisht i thonë for up zu stimmung, domethënë ata që e duan të vinë në Gjermani duan ta dinë se çfarë është dhe me këtë far parapëlqimin dhe me kontratën e punës, pra pastaj kërkohet në ambasadë një termin, terminet merren shumë shpejt se sa përpara, sepse më në janë shkurtuar pra procedurat. Kjo është më rëndësi, mirë po është më rëndësi gjithmonë Aldo të themi se vizat e punës merren në Gjermani, sepse ka shumë pyetje në ambasadën gjermane atje, sepse ka shumë pyetje që njerëzit thonë, ok, mund viju në atje, ta gjeni kontratë pune dhe mbetëm atje. A, jo, merren këtu në Tiranë. Nuk është ashtu. Jo, vizat e punës merren në ambasadën e Gjermanisë, mirë po me këtë lloj parapëlqimi shkurtohen afatet për qartë. Dëgjoj se përmendë karta e mundësive theti, domethënë kështu si emër duket i bukur, po çfarë domethënë kjo? Karta është vërtet një mundësi shumë e shikoj, është shumë interesant fakt. Karta e mundësive apo karta e shanseve, shansën karte, është një diçka që ekziston në Kanada. Gjermania ka marrë si bazë prej Kanadas për të sjellë fuqin e kualifikuar punëtore. Kjo far karta e shansave është një lloj vize e cila jepet për persona që i plotësojnë disa kushte, e ato janë 6 pikë pra duhet të kesh për të ardhur në Gjermani dhe e merr këtë lloj vize për të ardhur dhe për të kërkuar këtu punë. Pra kjo është për ata që i plotësojnë kushtet, të mos i përzim me punëtorët pa kualifikime. Për të marrë një kartë shanseve, kjo futet në fuqi nga 1 qershori, duhet të kesh 6 pikë, ndërsa pikët merren në bazë të, për shembull, të diplomave universitare apo profesionale, në bazë të provojës së punës, në bazë të gjuhës gjermane apo dhe angleze, në bazë të moshës deri në 35, merren për shembull 2 pikë deri në 40 vjeç, njohja e Gjermanisë etj. Pra ka disa kritere me të cilat merren pikët. I dashur, si të qoftë, ju do të thonë Gjermania po ndryshon, do të thonë në kuptimin e lëviz, ndrohen lëvizën ligjet, shtohet, hiqet, bëhet. Ju jeni tamam se kënga Gjermania po ndryshon, ke parasysh se kemi pasi dikur Shqipëria po ndryshon. ndërkohë, e di pse dhe po ndryshon. Më në fund, pas shumë viteve fitoi Leverkusen. Bayern. Më në fund, jo pas shumë vitesh, por për herë të parë në histori. Po vërtet, unë nuk marr vesh shumë nga futbolli, me thënë drejtën, po. Domethënë vërtet për herë të parë Gjermania për herë të parë ka marrë një kampion nga Leverkusen. Pra, Leverkusen nuk ka qenë kurrë në kampion dhe
E diçka është interesante sepse e kanë quajtur vicekuzën, domethënë gjithmonë si i dyti, ndonjëherë koha e Mihail Balak për shembull kur ka qenë këtu, ka qenë 3 herë në finale të mashtu dhe të treja herët ka humbur, pra, kështu që tani më në fund e fitoi dhe këtu e mban një merit jashtëzakonisht të madh edhe lojtari ynë Granit Xhaka, pra, Xhaka po si lojtari që vërtet është për momentin një prej lojtarëve më të mirë në Evropë në pozicionin e tij. Kështu që nëse kam qenë aty edhe kemi pasur një Facebook për të madh. Fantastike. Nëse takon Granitin, shumë të falë nga gjithë publiku shqiptar. Por qafoj nga ana jon, pa diskutim. Ndërkohë që të falat e tua kanë përshtymin do t'ja bëj tani stuarit që un kam në studio është Alban Bushi. I shkudulli fillimtarës. Po, do të lidh me të? Natyrisht që e di. Natyrisht që e di, natyrisht që e di. Ja tek më rrin dhe Albani. Po vjen mirë dhe përshëndetje shumë për Albanin. Patjetër, do t'ja bëj të gjitha përshëndetjet dashur. Falenderoj shumë. Faleminderit. Gjithë të mira. Shëndet. Ja tek më rrin dhe Alban Bushi dashur miq. Alban, mirëmëngjes. Mirë se erdhe. Edhe 20 ditë i bie i dashur Alban që ne të jemi në fillimin e kampionatit europian Euro 24. Alban, një pyetje domethënë. Gatfim që në pikë të mëngjesit që e di që është orari shumë i vështirë për ty. Unë çojm herët shumë. Vërtet? Po, se bëj heci kështu vrap. Ah, mirë, çosh. Orën 5 të mëngjesit, ëh? Pesë gjys. Ah, në mburrësh ndër tani thonë jemi ne që flasim më herë. Do doje ti Alban të ishe pjesë e kësaj kombëtare nëse do kishe mundësi. Pjesë e lojës, pjesë e fushës. Lojës, domethënë, e di pse se unë për çrin sinqer nuk është jam shumë tifoz i futbollit ose marr vesh më futbollit, por shikoj që kam dëgjuar shpesh që thonë se si kjo kombëtare s'ka qenë asnjëherë, kjo jemi shumë më lart etj. Unë duke mos marr vesh, duke mos qenë përfshirë them, ora mos ia fusi kot pas sistemi për çdo gjë në Shqipëri këtu apo vërtet është kjo më lart. Futbolli marrët në rezultate faktikisht, edhe ne këtë radhë kemi pasur rezultate si asnjëherë më parë, duke mundur ekipe shumë të mëdha, pra si Çekia dhe Polonia në grup që nuk e mendonin ne që do të mundin. Brezat përpara kanë barazuar me Gjermaninë për atë punë. Po nuk kanë pas vazhdimsi mendoj unë, edhe brezat e tjerë unë mendoj që futbollista ka pas shumë cilësi dhe me cilësi edhe dikur, po tani janë më të organizuar, pra infrastruktura është më e mirë, domethënë organizimi është më i mirë, stërvitet më mirë, ushqen më mirë. Nuk ndjen inferior kundrejt kundërshtarëve të Evropës ose të botës. Përpara ne u ndjenim pak inferior sepse luanim shumë pak ndeshje miqësore, pra janë shumë gjëra të lidhura bashkë. Po më shërbejnë, ëh? Shërbejnë. Plus edhe lojtarët fundar shumë për kampionat, ëh? Po, kjo është diçka pozitive mendoj, sepse kemi 7 lojtarë në Serie A që ata janë kryesorët, ne kemi kombëtarin tonë dhe mendoj që me eksperiencën e tyre ata kanë bërë të mundur për këtë kualifikim. Kjo pjesëmarrje e këtyre 7 lojtarëve që thuan në Serie A, na jep një shanse për s'po them për trafin e limbë, po them për çinë çikshu. Trima. Mendoj që po, sepse ne kemi rrafur Çekinë dhe Polonin shumë bindshëm. Edhe nuk do të mendoja kur që Italia nëse ndeshet me Çekinë ose me Polonin do ta ketë lehtë për të fituar. Pra është një ndeshje e barabartë, po të luaj Itali-Çekinë. Italia është në formë tani apo ka çikronia? Italia nuk është se është në formë, ka një grup, Spalletti ka ndryshuar diçka. Që kur e mori Mancini faktikisht kishte ndryshuar Italia, është një grup simpatik që luan një futboll ndryshe, po mendoj që me ardhin e Spallettit janë më të fortë, nuk është se kanë lojtarë cilësor ose cilëtor shumë të madh siç ka pasur dikur me Del Piero në Totin, por është një grup i lezetshëm, por mendoj që Shqipëria do ta përballojë shumë mirë sepse i ka të gjitha mundësitë për ta përballuar. Që mos merrem me Italinë, domethënë ti ke parë grupet. Jemi ne grupi i ferrit apo ka grupe të tjera që janë grupi i ferrit? Po mendoj që në kampionatin evropian të gjithë ekipet e kualifikuara janë grupe të vështira, janë grupe të forta. Ai çikon hatje, domethënë që ne s'mund të themi grupi i ferrit sepse po të pyetësh Italinë dhe Spanjën, pavarësisht se ata janë modest, patjetër çdo ekip do ta donte Shqipërinë në grup. Kështu që po për ne unë mendoj që është i grupi i barabartë për gjitha ekipet, është i grupi i barabartë dhe cilë ekip ka mundësi për të kualifikuar, si Shqipëria, Kroacia, Spanja dhe Italia gjithashtu. Ti duke parë grupet, duke parë çurinë, domethënë, ke bërë kështu parashikime me mendjen tënde sigurisht. Po unë mendoj që me nuhati mendoj që do ta kalojmë grupin, mendoj që do ta kalojmë, po sepse kemi lojtarë shumë cilësor, kemi lojtarë shumë të fortë, kemi lojtarë që nuk kanë frikë, kemi lojtarë që luajnë ekipe nivele shumë të larta. Kemi pastaj shumë lojtarë. Po nuk është ndonjë problem i madh, domethënë mendoj që Franca është deri diku që është ekip që për të pasur frikë dhe Anglia. Domethënë këto dy janë ekipe që kur ndeshesh me ta, po thuaj se humbje, domethënë nuk e ke të sigurt, po thuaj se. Kurse me Italinë
është diçka ndryshe dhe me Kroacinë është diçka ndryshe. Spanja është nivel më tjetër mendoj. Po Italia dhe Kroacia janë në shtatë. Kampionati mbaron me 14 korrik, që është festa e Francës. Apo kot, s'ka lidhje. Në Francë nga pushit. Se mos thush ti që ma thanë që më filliva ju. Dhe ti e gjenë se të... Në fakt, a i s'pervesh, a i gjenë. Dhe me thënë, ka këshu besit njërash, dhe me thënë që... Qëllon që i shkon menja futbolistit... Për? Për shumë... Ore, finale është me 14, me 14 është festa Francës. Mos e kanë parashiku këta, apo japin një kolpë për Francës e Shqipës. Një Franca është e fortë dhe mund të ndodhë, është e fortë. Po, absolutisht këto parashikimet duke se ekzistojnë, kuptimin e saj. Ti, Alban, ti do jesh pjesë e projektit të klanit që përfshin një vetë ndeshjet, por dhe disa programe që janë dedikuar gjatë ditës, pikërisht për Euro 2024. Sa e rëndësishëm është ky kampionat për Shqipërinë? Do të thonë, është ajo qefi, atmosfera, tifozëve etj. Etj. Apo i bën punë dhe basteve? Po, unë mendoj që, do më thënë, ne jemi një vënd i vogël që është herë dytë që kualifikohemi në Europian. Mendoj që kjo është një kualifikim shumë i bindur, kemi bindur në këtë kualifikim dhe pritshmërit janë shumë të mëdhaja, sepse kemi rafur dy ekipe shumë forta, si Çekia dhe Polonia. Mendoj që ne, si vënd i vogël, nuk është se kemi gjëra shumë që argëtojmi dhe gëzojmi përveç sportit dhe artit në Europë që na përfaqëson dhe na ka përfaqësuar goxha mirë. Dhe tifozët e ndjejmë, pra janë shumë emocional kur luan kombëtarja. Unë kam qenë pjesë e Debiazit në kohën kur ne morëm pjesë në kampionatin Europian si team manager. Dhe, do më thënë, shumë shqiptarë në Francë, kam bërë një atmosferë jashtëzakonisht bukur, herë e parë. Por, okej, kur ta merrni në mendje, po tani janë arritur pritshmëritë, sepse kemi rrafur këto dy ekipe të mëdha dhe pritshmëritë janë akoma më të mëdha, që po edhe për të kualifikuar në grup. Plus në grup kemi Italinë, që është një kundërshtar i fortë dhe me emër që ne jemi edhe pak dashamirës kundër italianëve, dhe mendoj që do jetë atmosfera akoma më e gëzueshme, akoma më e mirë. Në kohën tonë në kombëtare, probleme kishin ekipet të mëdha, çuditërisht me Shqipërinë. Se me këto të vogla, domethënë edhe humbistit, po, të mëdha, për shembull, nuk e di çfarë ndodhte me juve që a kare koshi da. Dhe qohon ishe... Ishe pak si ndryshë, nuk di të shpegoj, me thonë drejtër, po... Gjermania kështë problem, ose unë e majmë. Gjermania kështë problem, ka i herë bëjtë shumë si fiksim. Për shumë, Gjermania me Shqipërin një, me Algjerin 2, nuk e di pse, e ka pas problem, ola. E me Algjerin nuk e di. Edhe një shi botë është ka që Gjermania, më e mira në botë. Me Shqipërinë ka pas problem. Po për Algjerinë. Edhe me Algjerinë. Me Algjerinë nuk e di sepse është një kontinent, do të thotë nuk ndeshën shpesh me Algjerinë, mund të ndeshën shumë rrallë. Ta të kujtohet ty. Po me Shqipërinë ne kemi luajtur gjithmonë mirë me Gjermaninë, kemi humbur gjithmonë në fund. Me Kroacinë gjithmonë problem. Mirë, me Kroacinë ka çdo kush problem se janë ekip i fortë, ata ekip i fortë. Jan, po edhe kur s'kan qenë. Kroacia po thuaj se ka qenë gjithmonë është vërtet që thuaj edhe e ka eliminuar, Kroacia Gjermani me golin e Shukerit mbaj mend në Europianin. E më apo si më ka shuar. Çfarë fikson? Po ne kemi luajtur gjithmonë mirë me Gjermani, me ekipet e mëdha është vërtet, karikimi është më i madh, motivimi është më i madh, patjetër që po. Kjo na ka munguar, pra kjo është ajo që thatë ju pak më parë që pse ajo kombëtare atëherë nuk ka arritur rezultate, domethënë dhe kjo arrin tani sepse këta vlerësojnë çdo minutë, çdo sekondë dhe kanë shumë vazhdimësi, se kjo i bën lojtarët që në kushtet ku ata stërviten, në klubet ku ata stërviten, janë nivele shumë të larta dhe nuk tolerojnë pra asnjë lloj gjëje ose edhe ekipe të leta, le të themi. Është qartë që nuk e di nëse publiku ka pyetje për Albanin, e keni deri në 9:05 tu edhe më pak se 10 minuta, kështu që bujrum 069 40 41 003. Alban, ky është formacioni më i mirë që kemi ne për momentin? Grupi më i mirë, le të themi që mendoj që po, ka shumë alternativa Shqipëria tani si asnjëherë më parë faktikisht. Plus edhe këtu kanë dalë lojtarë shumë të mirë nga Shqipëria, po kemi marrë lojtarë edhe nga jashtë dhe kjo është për tu vlerësuar. E qartë. Edhe kemi një grup shumë të gjerë. Kjo është diçka e mirë. Dikur ne kishim problem kush do na zëvendësonte një sulmues ose një mesfushor, kurse tani s'ka problem fare, bëhet trajneri ka vështirësi. A janë këto lojtarë grup siç keni qenë ju? Grup. Pra, unë di që ju kanë qenë gjithë të emra, ka qenë Nikli, ka qenë Rakli, Rakli Dire. Pra, ishit më grup, edhe si frym kanë përshtypjen, se s'do të përdor fjalën me njëri tjetrin dhe kjo krijon atmosferë, krijon grup, pra. Kurse tani është diçka më ndryshe, tani janë më profesionistë, pavarësisht se ata kanë telefonin që merren gjithë ditën me telefonin, por ke puna janë profesionistë. Ne kemi qenë më pak profesionistë, le të themi në atë kohë, sepse u merrshin edhe me gjëra budalliqe të vogla që ndikonin në rezultat. Krijon atmosferë ato.
superiorin, po nuk kemi qenë kaq disiplinuar në fush, le të themi. Kemi qenë më pak, domethënë me regjimin, nuk është se kemi mbajtur ashtu siç duhet. Ndërkohë kemi telefonat. Telefonata në mëngjesi. Mirëmëngjesi. Kush jeni nga Prishtinë? Un jam Alban Gjani dhe flas nga Tirana. Përse më habita Aldo për informacionin e jashtëzakonshëm për sportin që kesem. Un informacion për sportin. Sikur s'ke informacion, po mbaje mend ato koracit për këto gjëra. Jo, ja futat e kotor, domethënë shansi për starin. Jo, jo, s'e fut koti, jo. Jo, nuk e fut koti. Nuk ka mundësi që e kaq vite në treg dhe nuk e fut koti. Komplimenta. Në treg ka dhe banane, po. Alban Bushi, respekte. Aldo, këta kanë qenë një brez i jashtëzakonshëm, që nuk e di se si s'kanë fituar diçka të rëndësishme, apo një kualifikim të rëndësishëm, sepse realisht kanë qenë shumë talentuar, dhe jo më kotë të pak të mbrezin tonë e kanë bërë për vete dhe që i kujtoj me kaj shumë nostalgji sot e kësaj dite. Shiko, në Shqipëri... Këtë e theme pasërti dhe... Alban, jo në Shqipëri, po në gjithë botën, kombëtaren e duon edhe kurumë. Kështu që... Gjitho, po veçanërisht atë brez që kanë qenë këta. Pra Tare, Bushi, Myrtaj, Aliaj, Skela, Lala, Sanna, që kanë qenë dhe fillimet e asaj periude, po... Kanë qenë vërtet Rakli, Duro, ka mos harroj në emër tani, se ndoshta nuk është mirë ti përmend, po do të harroj në një tjetër, edhe kanë qenë vërtet. Kanë qenë, do harroj, do i keni hati, do thotë mua pse të përmende. Strakosha, po që realisht ata unë nuk e di, kam shumë nostalgji për atë periudhë të këtyre djemve, kështu që sa e bukur, do të thonë ti po më vjen keq që nuk shkuan, faktën dhe këta çunat kishin provuar të shkonin. Ja, shkojnë ndryshe. Kanë qenë një herë, kanë bërë një herë me Brigelin një ecuri shumë pozitive që morën Logja pik, Balbanit ma kujtojnë vënd 4, të nduket se përfunduan, nuk e mbaj mund mirë. Që ishim grupë me Irlandën, me Zvicrën. E? Po, e ka qenë një... Ore, më suar Gjoni se keni edhe emision për të bërë. E, keni edhe emision. Po, Albanin... Albani, të kësa për përmëndi emrat Bushi, Rakli, Strakosha, unë me mëndin time e shtova, Shako Hoxha... Pa tjetër, pa tjetër, sidomos Shakoxha në atë kohë komentonte dhe ka qenë pothuaj se pjesë pandar, unë kam qenë dhe unë në klan edhe unë pak më i vogël dhe më thënë atë periudhë, klani transmeton dhe ndeshte kombëtares dhe prandaj më vjen mirë që klani arriti që të rikthej kombëtaren dhe të rikthej kombëtaren madje në këtë event kaq të rëndësishëm siç është kampionati evropian, që ishte një lloj fatësjellsi për edhe për kombëtare me drejta televizive që mori në edhe një batutë po një batutë po duash mund ta përdorësh si dashur Alban është që ndryshe kanë shumë evente në Shqipëri, evente të mëdha në Shqipëri, klani do arriti gjallëroj qytetet. Jo ti fuzin patjetër. A bukur, ja ta shkujtë, mos e harroj. Klani do tjetë nga data 14, qeshor 14 korrik, me të gjitha ndeshjet ekskluzivisht, do të kemi emisione dedikuar duke filluar nga një orë për para ndeshjes, për para dhe pas do ndeshje duke mbyllur në brëmbe me një show të vërtet, me një spektakl të sportiv për atë të këtij kampionati me testuar special ku njëri prej tyre do të jetë dhe zbulojmë sot edhe Alban Bushi. Kështu që Lova se më tha. A fin diet nuk të Alban do të bëj një pyetje që ja bëra dhe Bushit. Domethënë, ore kjo finale me 14 korrik se më fiksu tani. Mos është për pesën e Francës kjo vëlla? Shiko, Franca ka një 24 vjetë që nuk e fiton. Mirë, po, edhe shumë të rastisht. Po e tenton. Si që e përshëmë Eurovisioni në rastin 60 vjetori të ABBA-ve, kështu si rastisht. Rastisht, nuk e besoj këtë gjën. Franca është absolutisht për mendimin tim tek favoritet. Nuk e dëgjova çfarë tha këtë tha Bushin që ofte ka thënë favoritën. Por kujdes, do thoja unë Gjermaninë. Kujdes, Gjermaninë. Gjermania luan në shtëpi. Gjermania luan në shtëpi. Gjermania gjithmonë luan keq në shtëpi. Edhe Albania me Matinin. Nuk do thoja. Nuk do thoja për Gjermaninë. Është goxha avantazh që Gjermania luan në shtëpi. Po gjithë po të ke fort gjithmonë. Po s'ka frymë burr. Gjermania të fik derën në Brazil, po jo në Gjermani. Dakor, po unë them që mund të jetë një në Franca dhe Anglia absolutisht janë për mendimin tim. Anglia. Unë kam përshtypjen që po zgjojnë Luanën. Dy favoritët kryesorë. Unë ka përshype një pozgjoj në anë. Luanët aty kanë qenë gjithmonë dhe asë njërës e kanë fituar. Si botëror, si europian, gjithmonë delë në ishgënjim, delë në eliminim e penalti,
dhe ja, ja. Nuk kanë ndot. Duket si një kombëtar e ndërtuar për mos fituar Anglia, po për të bërë show. Rrugë nga Anglia plakos është si Dinamo Vaftit. Merrte me barazime. Dosta, dosta. Mirë, po. E rëndësishme është që filloi Fryma Tifoz Ligut. Bëj rrugë të gjithë. Okej, okay, dashur. Alban, falenderoj shumë. Faleminderit. Rrofshi dashur. Faleminderit. Alban Bushi, respekte. Çfarë bën Mega? Po shpejti. I dashur Alban, mund të themi domethënë që ose të pyes, cili është dysha më e mirë e sulmit në këto 10 vite të fundit. Domthonë, kanë qenë disa trajner, janë ndryuar shumë dyshet apo hajde gjej tani. Si është tani s'është pastaj? Jo se me Debiati nuk është kemi pas sulmusa të mirë fillt, po mund thoja Cikalleshi Sadiku për 10 vite të fundit flas. Meqense përmendet Debiati me këtë me të fundit Selvinjan. Ku ndryshojnë dhe çka kanë përbashkët? Majsa ditë. Mendojnë që ndryshojnë shumë. Ndryshojnë shumë? Në, po. Mos jashtë më duket sikur ata kanë frymë skuadre. Jo, frymën e ekipit, grupit janë të dy shumë të mirë. Mendoj që ndryshojnë mentalitetin e lojës. Kemi një trajner shumë mbrojtës, siç ishte Debiati, që ditë pak herën sulm. Po dhe Silvinho si një brazilian që është, mendoja që do të ishte më shumë sulm, por është pak më rezervuar, po është disi më shumë se Debiati, pra është më shumë kreativ se sa Debiati në aspektin sulmues dhe është shumë inteligjent. Pra i merr lojtarët më të mirë, mendojmë, dhe ka pasur edhe Debiati. Po ndryshojnë në shumë gjëra, Barsi është më modern, është më çik brazilian. Është pak brazilian le të themi, është më modern, ka luajtur nivele shumë të larta, dita mbaj shumë mirë grupin e lojtarëve dhe kjo gjë e ka bërë shumë sukses, mendojnë, me një ekip që s'mund të themi që jemi si Italia, po jemi ekip i mirë, po i kemi rraf ekipe shumë të mëdha si Çekia, si Polonia që e thash dhe pak më parë që është për tu vlerësuar shumë. Albania si përfundim, nga 100%, sa % kemi në shanse që të dalim nga grupi? Ta lejmë 65, 70? Ja, ma mendoj 20%, 50%, 50%. Por qënë rrët. Mirë, po e rrujmë të parashikim. Alban, falenderoj shumë i dashur, të vaftë të barë në këtë program, edhe sukseset gjithve në këtë kampionat. Të dashur miq, ky ishte programi për ditën e sotme, dëgjohemi, shikohemi sërish nesër. Tung, tung.